Përshëndetje të dashur miq, mirë se vini në takimin ton me ditë pas dite. Ju uroj të gjithëve një javë të mbarë, është e hënë. Dhe sigurisht të gjithë kemi startuar me ritme frenetike. Tirana sot kishte një trafik të çmendur dhe sigurisht kështu është e hëna, nuk diskutohet. Qyteti i madh tani metropolitan i Tiranës, të themi, ka mbledhur pjesën më të madhe të gjithë shkaje që ndodh në Shqipëri dhe padyshim ritmet janë frenetike. Në të djathtën time kanë pushuar dhe kanë festuar këtë fundjavë. Po ti ke udhëtuar. Ne ke festuar, ne kemi festuar, kështu vajti ku mua bet, duke i uruar Radio Regjës, gëzuar ditëlindjen, i cili në fakt dje na gëzoi me të gjitha atrevat shqiptare të shpalosura si gjithmonë në festat e tij. E nisim këtë javë me optimizëm në fakt dhe me ngjarje të bukura kulturore të cilat do të zbresin në kryeqytetin shqiptar. Sigurisht, pothuajse të gjitha skenat e teatrit janë të angazhuara këtë fundjavë dhe përgjatë javës këtu në Tiranë, Art Turbina, Teatri Metropolit. Ka teatri eksperimental, ka shumë shfaqe kjo javë, personalitete që vinë dhe personazhi që vjen tani i ftuar në emisionin ton është një personazh i cili numëron mbi 50 çmime në karrierën e tij në teatr, në kinematografi, si regjisor, ndër të cilat shfaqet shumë, po ndër të cilat 10 çmime mund të themi që janë personalisht, vetëm 33 vjeç do thoni ku pati gjithë të kohë për t'i bërë gjitha këto çmime. Në fakt është një djalë shumë i talentuar, një nga emrat më premtues për fatin ton të mirë të teatrit të shqiptar të zërit. Të teatrit shqiptar, sepse ai në fakt vjen nga Maqedonia, Qëndrim Rijani, përshëndetje, mirë se na erdhe. Përshëndetje. Kënaqësi që të kam këtu. Numëron në fakt çmime si regjizori i vitit në Maqedoni, regjizori i vitit në Shqipëri, shfaqja e vitit në Kosovë. E, nuk e di nga t'ja nis, nga t'filloj, nga t'vazhdoj, se nuk i mbledh dot të gjitha Qëndrim. Regjizor aktualisht në teatrin e Shkupit dhe sot këtu e ka ftuar Suada Daci, e cila në fakt sapo më thash Qëndrimi për të ardhur në emision, thash okay, se do të bëjmë një ditë që na erdhi në Tiranë, ja arritëm sepse një shfaqje shumë e veçantë do të zbresë në datën 10 maj vetëm për një natë në skenën e teatrit kombëtar Art Turbina. Një shfaqje si Arturo Ui, në fakt, e cila numëron një numër të madh aktorësh, një qasje shumë të madhe që vjen nga teatri kombëtar i Maqedonisë për të shpalosur në teatrin kombëtar të Shqipërisë, shumë impenjative. Po, në fakt, kam përshtypjen se është mirë si ide për ne, si shqiptarë dhe për teatrin shqiptar në Shqipëri, mund të jetë një piknisje, jo se s'ka ndodhur më herët, edhe ka padur shfaqje, më thënë, mund të jetë një piknisje që të shfrytëzohet rasti për të vazhduar kjo, për të sjellur të paktën një herë në muaj, një shfaqje të huaj në teatrin kombëtar shqiptar këtu në Tiranë, edhe për një lloj updateimi me një lloj estetike të ndryshme të asaj që bëhet jashtë në teatr prej vet trupës artistike ose prej vet komunitetit artistik. Dhe edhe për publikun e thjesht që në një formë një formë tjetër të shohim estetikat ndryshme teatrore që ndodhin edhe përreth nesh. Kemi përgatitur një serë në fakt po për karrierën e Qëndrimit më së shumti sepse për veprën doja që të pyesnim edhe të merrnim një shije më të plot në tavolinë. Le të ndjekim një serë. Në fakt, po diskutonim për një nga shfaqje, Tregtari Venedikut që unë e kam parë në qytetin e Korçës në fakt dhe ka qenë shumë e bukur sepse atë ditë mbaj mend kemi qenë një grup shumë i madh njerëzish nga Tirana për arsye se çfarë kishte ndodhur. Kishte dështuar shfaqja e Altin Bashës në teatrin Art Turbina sepse kishte ndodhur një aksident dhe mbaj mend që ka qenë një nga shfaqjet më të mëdha që ka pasur Altini me shumë aktor. Dhe me qënë se dështua, nuk e disë që ndodhi Luzim Zeqem, duke të bërë një aksident me makina apo diçka, tani u sulëm të gjithë, drejt Korçës për të parë shfaqjen e Qëndrimit atje, dhe ka pasur shumë përplasje, do me thënë idesh, diskutime, shka qeni shfaqje vërtet shumë e bukur dhe për të vlerësuar. Në gjithëson, kam preferuar tri motrat, personalisht, më ka pëlqyer shumë si shfaqja. Ti vetë, për shumë, ta fillojmë nga kjo pare se të shkojmë të Arturo Maui. Cila mund tjetë më e preferuar e imja. Se di, se cila shfaqje ka një lloj, me se cilën kam një lloj ndjeshmërie ndryshme. Nëse flasim për shfaqje që kam vënë këtu në Shqipëri, 39 hapat ka veçantën e vetë. Gjelatet ka dhe jo veçantën e vetë.
Pra, ko di un, një shfaqje që më ka, domethënë ka atë dimensionin e masivitetit, një shfaqje tjetër ka dimensionin e shumë lëvizjeve, shumë festivaleve, mundësisë për të ikur në shumë vende. Një shfaqje ku di un çmimet. Domethënë nuk është se i ndajm. Shfaqja shumë muzikë, shumë muzikë. Është lidhur edhe me operën, në fakt. Kjo të ka bërë det veçantë regjisor. Kam bërë, kam bërë edhe operën, më qenë, kështu që po, po, në fakt edhe ku di un, në moshën që jam ose pak në regjizorit e ri është mirë me, me u abditu me atë që ka ndodhë më shumë në përbot. Dhe sot për sot influenca e fuqishme, që bën, ka një influencë fuqishme që bën muzika në teatr, teatri i ri, një formë e formë tjetër, po i bashkon të shi edhe operën edhe teatrin. Ashtu është, kanë vështrime pak gati-gati. Dhe në estetikat e reja teatrore, po përpiqen të rezistojnë informacionit shpejt që merë publiku, asaj që ndodh me duke, duke krijuar sa më shumë spektakel brenda shfaqjeve. Edhe si pasojë e, e nevojës për të mbajtur gjallë, sa më gjatë në, në, në teatr për qëndrimin e publikut. Ja. Ty vetë si qëndrim në, në jetën dhe në karierën tënde artistike, çfarë të lidh ka shumë me teatrin? Kur e kuptove ditën që jeta jote është e lidhur kështu pashmangshmërisht të themi me këtë si zhanër artistik dhe që e, e ke konsideruar veten që do t'i dedikohesh? Se di, në fakt, unë kur kam ardhur, në më për studiuar në Shqipëri, kam ardhur me, mes dy dëshirave. Dëshira ime e madhe për të marrë me teatr, me regji, dhe dëshira e prindërve për të marrë me mjekësi. Ata me besonin, nuk e di kjo ndodhë, ndoshta me shumë, po. Ata besonin që unë si nxënës i mirë mund, bëhesha një mjek shumë i mirë, unë besoja se mund bëhesha regjizor shumë i mirë, dhe kam përshtypjen që besoja më shumë te vetja, edhe kështu e fillova me studimet, edhe pastaj kështu më vazhdoi, dhe në fakt, prej në mbarimi shkollës dheri sot, në më 10 vite i thonë nga mbarimi shkollës dheri sot, po, po të bëjmë një kalkulim, koha ime e jetës ka qenë më shumë në teatr se sa jashtë teatrit. Sepse nga shfaqje në shfaqje kam bërë një shfaqje tjetër, nga shfaqje në shfaqje ka. Dhe kjo ka qenë një lloj fati, fati i madh. Edhe si është kuputur asnjëherë. Po, normal. Kështu që pak a shumë 25 shfaqje në 10 vjet, 25 shfaqje për sot, 24 plus një opera janë një numër që s'm kalon kohë tjetër të lirë përveç se vetëm u marr me ta. Kur shikon çmimet besoj të shijon. Po, se nuk është. Është. Është shëllim në vetë. Dikur më herët edhe mbënin përshtypje shumë, tash më bën përshtypje pjesëmar, domethënë nuk do të them këtë pjesëmarrje është e rëndësishme po lëvizjet. Më duken çmime më të mëdha kur arrim që me një shfaqje tonën të prezantohemi jashtë. Jo, se ne në përgjithësi mbetemi në konkurrencë me ana vetvetes, konkurrencë jo Korç, jo kodiu një Feriza, jo Shkup. E, kur dalim jashtë kësaj kornize të rekonsit shqiptar, më duket si një sukses i madh. Dhe kjo shumë drejt. Arturo Uitan na tregon pak më shumë, është do të jetë me titra the sepse është trupa e teatrit të Maqedonisë që vjen në Tiranë. Skenografia ka ardhur me Maune. Sigurisht. Kështu është shpërngulur e gjitha në Tiranë. Në fakt, Arturo Ia është një shfaqje monumentale e Brejtë, është një ndër tekstet më të vëna në botë. Aq më tepër, po, më të diskutueshme, edhe një ndër gjërat më të rëndësishme për Arturo Ia që mund të themi këtu në Shqipëri është që mbahet men për një nga vënjet më madhështore në skenë të piromanit. Po, pra shumë vit, shumë vit. S'është vënë më? Ngjarje, po. Jo, është vënë, është vënë edhe më vonë, është vënë edhe më vonë. Kurse në teatrin Maqedon, në gjuhën Maqedonin nuk është vënë kur. Ishte era e parë që po e vendosja. Fati i madh i asaj shfaqje, përveç trupës, normalisht është se pata mundësinë që bashkëpunim, të bëjmë bashkëpunim me një nga skenografët më të mirë ruso-maqedon, i cili ka punuar 25 vite në Rusi. Dhe Valentin Svetozarev dhe realisht ka qenë fat shumë i madh që në një moment ose është fat për çdo regjisor që në një moment të piktakohet me një njerëz të tillë të teatrit i cili duke përfshirë opera në teatro shumë të mëdhaja të botës përveç Rusisë që ka bërë skenografi e tjera e tjera. Dhe kjo është edhe një nga arsyet pse është skenografia që madhe dhe vjen me Maune e tjera e tjera. Shfaqja ka gjithmonë është aktuale si tekst, si vepër është gjithmonë aktuale. Unë e kam reaktualizuar përveç një lloj estetike teatrore moderne edhe dimensionin atij trushtit famshëm Lule Lakrës ku Arturo Ia ose Adolf Hitleri futet në tregun e Zarzavate dhe përfundon diktatori më
më të mërshëm historisë njërzimit me influencë. Luft në 2 botërore? Pa tjetër, do më thënë, është njëri më me influencë. 50 milion njërës vdicën civil me luft në 2 botërore dhe plus 20 milion ushtarë. Me gjitha të, në kohën moderne, këtë dimenzionin e lule lakrës në vepër, unë e kam këthyre në një lule jeshile ose lule në marihuanës, dhe e gjithë vepër e zhvillohet për mes dimenzionit të shpive të barit, që janë sot shumë aktuale dhe pasta ja rritë një influenë që pushteshme. Pa tjetër pak në këtë realitetin tonë shqiptarë. Pa rritë pushteti arrogante kjera e tjera. Dëshira ime edhe që u bë realitet fatmirësisht për ditën e mërkurë është që doja ta sjellja në Tiranë më shumë edhe për një lloj dimenzioni të ri estetik të asaj shfaqje, për një publik që pak a shumë e njeh atë vepër dhe për një element që ndoshta duhet ndër ne si shqiptar të filloj të bëhet më i shpesht duke sjell shfaqjet huaja, një praktikë e cila ndiqet jashtë në gjuhë të tjera pambarësisht se përkthimi është me titra dhe mund të duket kështu si çudi, po shifet teatra dhe me titra dhe është interesante. Të tillë, Prometeun e lidhur dhe ka qenë një ndjesë shumë interesante. Edhe me titra, sigurisht ti ta anglisht, por që besoj që do të bëj problem. Jo, edhe unë nuk besoj. Aq më tepër që teatri është arti i asaj që ndodh. Është universal, është. Megjithatë, ti në fakt në gjuhën shqipe ke vënë shumë shfaqje. Dhe mund ta kishe ndërtuar edhe krejtësisht ndoshta me aktorë shqiptar. Pse vendose që këtë herë të shkosh në teatrin kombëtar të Maqedonisë, po themi vetëm në gjuhën maqedonase, sepse sigurisht kam përshtypjen që ti je shumë spikatur në punën tënde me teatrin shqiptar, kështu që një ndër planet e mia të ardhshme është edhe një lloj shfaqje në Maqedoni dhe një lloj shfaqje ku do luajnë shqiptarë dhe maqedonë dhe do flitet në dyja gjuhët. Kjo domethënë mund të ishte. Por gjithsesi, domethënë unë në Maqedoni ndoshta jam jo ndoshta po jam regjisor i parë që shqiptar që punon në dy teatra maqedone. Në kjo ndoshta është edhe për kjo ka qenë ndoshta edhe për mungesë sepse ne shqiptarët e Maqedonisë jemi vetëm 3 regjisorë, por edhe për histori edhe për kështu. Dhe ftesën kur e kam marrë për të punuar në teatrin kombëtar të manastirit apo me shfaqjen tjetër në teatrin kombëtar në Shkup të komedisë, unë e kam përqafuar si ftesë sepse më ka intriguar fakti që të jemi pari shqiptar që bën shfaqje me maqedonë. Edhe realisht në fillim është problematike sepse nuk e di pse na ndodh neve, por e ke vështirë për të krijuar, domethënë duhet të punosh pak më fort në fillim që ata të besojnë që edhe ne dim, edhe ne dim të bëjmë, sepse ka qenë gjithmonë e kundërta në historinë tonë, shtetit atje të Maqedonisë, po edhe të Kosovës. Është e njohur dhe jemi familiarizuar me faktin që regjisorët maqedonë, regjisorët serb mund t'na bëjnë neve shfaqje. Ata mund t'na bëjnë neve. Tani po i thyem këto tabu dhe ja ku jemi. Dhe e mira e kësaj shfaqje është që ka dalë mirë dhe në festivale ka marrë pjesë, ka marrë çmime dhe është vlerësuar dhe është treguar që edhe një trup maqedone me një regjisor shqiptar mund të jetë triumfuese dhe mund të bëjë gjëra të mira. Kjo ka qenë pak a shumë arsye pse vetëm diçka në dorë nuk ta kemi, domethënë ne kemi kuptuar që kur merr diçka në dorë si e morën Korç, si e morën Maqedoni, si e morën diçka do bësh. Është e sigurt fakt sepse edhe në kohën e pandemisë kur çdo gjë ishte e mbyllur, ti solle opera për 3 grosh, pra ishte regjisor i parë që na futte prapë në atë rrugën e nuk ndalova. Nuk ndalova. Po publik nuk smetuar? Nuk se ka bletë me periudën. Nuk se ishte me publik, po një jo, po nuk ndalova. Do më thënë, bëra një lloj rezistence edhe me shtetin atëherë, edhe me influencën e madhe ministrisë për të ndaluar, bëra një lloj rezistence duke u përshtatur, duke bë, po nuk e di, ndoshta ka qenë edhe gabim, por nuk e di pse besoja fuqishëm që nëse do vazhdoj mos ndaloj me prova dhe do e bëj operën për 3 grosh do duket sikur është një luftë kundër pandemisë edhe asaj që ndodh, patjetër duke respektuar masat edhe e gjitha këto gjëra, po se di, jam ndoshta atëherë ka qenë ndoshta tani kur e mendoj mund të ketë qenë gabim, po atëherë
se dip se kisha guxim që mos ndaloj edhe edhe kur thoshin që ndalo sepse do. Aty është kjo gjithmonë. Mosha, mosha. Po. Edhe gjërat kështu që janë si të ndaluara ata heqin. Po, sfida. Edhe ato që po ma ndaluan me siguri më. Duke u kthyer pak tek Brechti dhe tek mënyra se si ai ndërton karakteret, sigurisht Brechti për një regjisor është një sfidë e madhe. Është edhe një risk, po edhe një mundësi suksesi shumë e madhe, sepse ai vetë si autor është vërtet Bertolt Brecht është ndoshta nga ata që të pakt janë ata që i qasin, edhe pse ja duan shumë dramaturgjin, për vetë psikoanalizën që ju bën personazheve të ti. Ti si ke ndërtuar personazhet e tu këtë herë dhe çfarë qasje ke mbajtur? Fjor, Brehti në veçantinë e ti, ose në fund-fundit edhe në leksionet që jepa i për regjizorët që do e punojnë, është që ai ka një këshillë për regjizorët, thotë, nëse do i qasen i dramaturgjisë time, o duhet të shkoni deri në fund asaj që unë përcjell ose mos i qaseni fare. Pra, arroganca e karaktereve, psikologjia e brendshme e tyre, mënyra e tyre e sjelljes, brenda dramaturgjisë, Brehti duhet të shkojë deri në fund. Dhe në fakt, mendoj unë një ndër gjërat e mira që kemi bërë në këtë shfaqje që kemi shkuar deri në fund. Kemi shkuar deri në fund arrogancës që përcjell personazhi Artur Reis, skenave të dhunës, se vepra realisht ka shumë skena të dhunshme, skenave të dhunës nuk ka simbolik, nuk ka sikur. Skenat e dhunës shkojnë deri në fund. Skenat e përdhunimit dhe seksit shkojnë deri në fund. Sot do të kemi tronditje në datën 10 maj, shqyrë që është në Maqedonisht, se kush do... Po nëse se këto skena nuk duan gjuhë. Ashtu është e vërtet. Është universale. Dhe them që në këtë aspekt nuk kemi nguruar që kemi deri në fund dhe ja kemi dalë. Pastaj pjesa tjetër që Brehti kërkon si dramaturgji monumentale, sepse dhe kjo është shumë e rëndësishme. Brehti nuk punohet me teatër të varfër. Shpesh herë ne dështojmë me Brehtin momentin që mendojmë se mund të bëhet me dy karrige. Zbëhet. Aq më tepër që është një teatër epik dhe politik. Brehti ka ditur edhe përmes gjithmonë që politikisht i japi mesazhet e tij dhe godasi atje ku duhet dhe kështu që pak a shumë është një lloj teatri i guximshëm, por që ofron, se e thatë edhe ju, që ofron pafund mundësi të fantazisë reale dhe të fantazisë aktoriale për të shkuar me karaktere deri në fund që dalin triumfues. Para publikut, si e pret reagimin e publikut shqiptar për këtë shfaqje tënde? Si ka qenë në Maqedoni kur e ke vënë dhe çfarë pret këtu? Sepse ti publikun këtu e njeh dhe të njeh. Pra, po themi shfaqjet dhe sukseset i ke patur në Shqipëri. Besoj, do më thënë, unë shoh reagimet për momentin që është shpallur që do të jepet shfaqja, po shoh reagime shumë të mira edhe në rrjetet sociale. Besoj që targeti i parë që është komuniteti artistik i cili duhet të vijë shohë një estetik teatrore ndryshe, por edhe publiku i thjeshtë që do vi, besoj që do e presi mirë. Besoj që do e presi mirë edhe pse mund t'i duket diçka ndryshe. Realisht është një trup që i besoj shumë dhe nuk ja kam frikën që do arrin të deportojnë të publiku edhe të në një formë e formë tjetër të marrin energjinë e publikut që ka nevojë për të patur shfaqje gjatë kohët që do jepet, kurse sa i përket pastaj reagimeve që mund të jenë në raport me atë që ndodh në skenë, nuk e di, po është një vepër, është një tekst që duhet në këtë lloj forme ta shkundi publikun. Pra ne shpesh herë i mbulojmë gjërat që i shohim që i kemi përballë. Dhe kjo vepër nuk kemi pse ne ta trondisi. Absolut, nuk kam pse frigohem, jo frigohem, nuk kam pse do ishte e rënd mos ketë reagime në raport me reaktualizimin e veprës në raport me fermat e barit ose me hashashin ku mund merret nën kontroll i gjithë shteti dhe paralajmërimi madhështor i Brehtit që ka bërë me atë vepër është paralajmërimi i luftës dytë botërore. Dhe ne në fakt me reaktualizimin e veprës edhe duke futur ngjarjet që ndodhin tani nëpër botë kemi shfrytzuar, nuk do ndodh, shpresoj nuk do ndodh, po kemi shfrytzuar mundësitë për të bërë këtë lloj paralajmërimi. Kur është bërë vepra nuk kishte filluar akoma lufta në Ukrainë
Dhe ne një ndër shtetet që vendosim si flamur atje, ka qenë edhe Ukraina, që do fillon të lufta, në thojza, një luft, një... A i ka fol për të luftën e dytë, ne po flasim për luftën e tretë, nuk e di. Por e rëndësishme është që nëse ne vazhdojmë heshtim për atë që heshtën njerëzit e kohës së brehtit, mund të ndodhë ajo që ndodhë në kohën e brehtit edhe në kohën tonë. Ani, me që shkoj në vazhdër në pyetjes të Fjodorës, ja, ke qenë aktiv dhe je në tre shtete, pra Shqipëri, Kosovë, Maqedoni. Së do flasim nga pikpamja teatrore, nga ndryshojnë publikët nga njëri tjetri? Nuk besoj që kemi shumë divergjenca. Ne në tregon që shqiptarë jemi të njëjtë. Nuk kemi shumë divergjenca. Biles, mendoj që ato divergjenca se i kemi. Nëse shfrytëzojmë për mirë, mund të bëjmë gjëra ka më të mira. Them që ne duhet bashkëpunojmë çik më shumë. Këtë që po e bëj unë, që po përpiqem mbrenda vitit të jem njërë në Kosovë, njërë në Maqedoni, njërë në Shqipëri, me shfaqje, duhet ta bëjmë të gjithë. Në aspektin e infrastrukturës ne jemi shumë afër me njëri tjetrin tashmë. Shkojmë te njëri tjetri shumë shpejt. Në aspektin e informacionit jemi shumë afër. Ne jemi teknologjia. Dhe duhet në aspektin e kulturës të bëhemi akoma më afër. Prodhojmë më shumë projekte të përbashkëta, të vihet më shumë nga Shqipëria në Kosovë dhe Maqedoni, nga atje të vinë ne këtu, se në fund fundit ne kemi po komunikojmë me një shoqen time e cila më thoshte qendrim sa ja këtë njëtën fjalë, më thoshte para shumë kohë, më thoshte Samir që punon në tre shtete, ajo jeton në Berlin, në Gjermani dhe ajo më thotë Samir po në mendjen e saj kishte atë perceptimin që unë punoj në tre shtete me 70 milion banorë në Gjermani. A në fakt ajo vetëm në 10 kilometra, vetëm në 10 kilometra në Berlin ka 30 teatro dhe ne nuk kemi në tre shtete 30 teatro. Absolutisht. Kështu që e rëndësishme është që ne edhe Shkupi, edhe Prishtina, edhe Tirana të bëjnë sa më shumë që të bëhemi afër me njëri tjetrin si në infrastrukturë dhe në teknologji të informacionit që jemi, edhe me projektet përbashkëta, sepse i bëjmë mirë njëri tjetrit. Ashtu është e drejtë. Nuk përsërisim vetveten të ardhmen, nuk janë shfaqjet, domethënë kjo na ndodh neve. Domethënë na ndodh, fatkeqësisht po na ndodh që shfaqjet të jenë të njëjta me njëra tjetrën. Ti edhe pedagog jashtë në Akademinë e Arteve, ikën dhe vjen. Ke spikator ka elemente mirë edhe merr student nga akademia për veprat e tua? Po, target e kam patur gjithmonë ndri. Gjithmonë. Kam marr gjithmonë. Unë vazhdoj besoj te Akademia e Arteve. Kam mbetur atje si prej kur mbarova shkollën edhe vazhdoj vi një ditë në javë. Lëndaj që leksione. Çfarë lëndaje? Leksione në një shtrit aktorit. Po të një deg shtë në kujemi, në qërë pike? Kam një plan për vitin e arshëm, shpresoj dhe bëhet. Dua të bëj këtë që sa po folëm dheri tani, jemi në tentativ për të bërë një operat përbashkët me Shqipëris dhe Maqedonisë. Kam një ide interesante, dua të punoj një Macbeth në opera dhe dhe ishte një gjë shumë e mirë që opera Maqedonisë dhe e Shqipëris të bashkohet. Të bëhet një... Edhe me operën Skënderbeu bërë një tentativ të tillë. Më thënë, në Maqedoni morëm disa këngëtarë nga Shqipëria që të këndojnë, po kjo mund tjetë një iniciativë edhe pak më e madhe dhe më e mirë. Shpresoj që të bëhet. Me teatrin, kësë sezon, do të ketë një premier të re, apo do mbetin me shfaqje në kontë? Jo, unë vendosa, pas tri motrave që e mbylla, nuk kam pranuar dhe nuk do bëhet, për herë të parë do pushoja 6 muaj. Amin. Man, përveç se i kam, 5 shfaqje i kam në repertor, dhe më thëmë. Po, që për momentin mund t'i vendosësh ato sa herë që teatri e kërkon me kalendarin e ti. Qëndrim, faleminderit që ishe sot me ne këtu. Faleminderit shumë juve, ndjeva shumë mirë. Kanë pritur ato kamionat apo akoma? Besoj që besoj do të ka rritur tashi. Ok, të shkosh drejtë për të montuar tani atje në skenë. Ta pjesë pak po nga jeta private. O, po mirë çuniri. Me që është çuniri. Si si. Shumë na dëgjon ndonjëri ande, ja. Hajde. Se shumë pun tani, duhet pak kohë për jetën. Do pushoj 6 muaj. Po ja, po ne po pushoj. Po e ke zemrën qëndrim në Tiranë apo në Maqedoni? Se di në Tiranë. Se di në Tiranë. Kajsh. Kajsh me afton që Tiranë ka, këshu që. Faleminderit që ishe sot. Faleminderit shumë. Faleminderit. Shemë në hapësirë publicitare për të ardhur në pjesën e dytë të emisionit. Mos u largoni, ne do të flasim si të vini në formë, kemi marrë mision para verës. O, ju dopsojmë, o na dopsoni. Këshu që, rikthehemi pas pak.